dhe ambasadorit të Kosovës në Kroaci. Partia më e madhe opozitare në vend, Partia Demokratike e Kosovës, ka kërkuar shkarkimin e menjëhershëm të ambasadorit të Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj. Nën kryetarja e kësaj partie, Vlora Qitaku, tha se në vend që diplomacia kosovare të jetë angazhuar të shfrytëzojë rastin për antarësimin në Këshillin e Evropës, ajo po përfshihet në skandale. Unë ju them me bindje të plotë që nga dje, Zoti Berisha nuk do t'jetë në gjendje ta ushtrojë detyrën e ti. Fatkeqësisht, u ka bërë punën të vështirë edhe ambasadorëve tanë në vendet fqinje. Ajo shtoi se qeveria dhe presidenca nuk janë as gjykatës, as prokuror. Afera ashtu quajtur karteli i Rrymës, në të cilin dyshohet se është përfshirë ambasadori Berishaj, sipas nënkryetarit Urani Ismaili, lidhet me majat e institucioneve dhe partisë në pushtet, me që rast kërkoi edhe hetim të hollësishëm parlamentar. Kjo e drejt kushtetuese e opozitës, e deputetëve, e penguar dhe ndaluar nga zotri Kurti dhe bashkëpunëtorët e saj, e tij, ka për qëllim që mbajnë larg dritës kontratat e shibrirës së Rrymës. Sepse kështu, zbulohet rrjedha e paros. Si pas mediumit sloven Planet TV, politikani Robert Golob është nënhetime për shkak se nga Dega Serbe, furnizuesit Energetic Sloven, apo Gen, ka pranuar para nga llogaria e kompanis private, MB Consulting, në Maltëzi. Kompania MB Consulting, pronar dhe punonjësi vetëm i së cilës është Berishaj, supozohet se ka marrë 600.000 euro, të cilat janë tërhequr vazhdimisht në para të gatshme.